kur e ristrukturoi UÇK-n e krijoi edhe pozitën e inspektorit të përgjithshëm. Në krye të saj u vu Recep Selimi. Bislim Zyrapi nuk e bëri rastësisht këtë hap që e plotësonte ushtrinë në një drejtim. Të gjitha ato strukturat janë marrë nga strukturat e ekzistuese të asaj kohës të NATO-s, me pretendime që do të zhvillojmë ushtrinë në këtë drejtim, dhe normalisht ishte drejtimi ynë drejt pavarësisë dhe të është drejtuar drejtim perëndimit e jo lindjes. Mirë po, rrethanat nuk lejuan zhvillim deri në standardet të NATO-s përkundraze. Selimi ishte pak a shumë i vetëm. Zoti Selimi vepronte vetë si inspektori përgjithshëm, nuk kishte ndonjë vartës apo drejtori të tij? Në atë kohë jo, nuk e pasu. Në ditën e 7 të dëshmisë së Zyrapit u shfaq dokumenti në bazë të së cilit ky kishte urdhëruar ndalimin e përdorimit të njësive të policisë ushtarake për arrestime. Si që kuptoj në këtë dokument, zoti Selimi ishte orvatur për ta përdorur këtë njësi, sepse nuk kishte vartës të ti. Spikpare të është vërtet që zoti Selimi nuk ka pas njësi veçante, ka pas edhe policisë ushtarake që ka mujtë, ka përdorë, po dhe këtë njësi, kur të përdorë, du të me ditë komandanti. Në që se komandanti ka lejuar që të përdorët kjo njësi, është diçka tjetër. Une kam spjegu vetëm aspekt ushtarake që kjo njësi nuk mund të përdorët për to nevoja. U kuptua se 10 është merë të detyra vetëm nga Azem Sylla i stacionuar aso kohë në Shqipëri, por komanda qëndrore e UÇK-s kishte pak gisht mbi veprimet e policisë ushtarake në zona. Pra, zoti Limaj, si drejtori drejtorisë së policisë ushtarake, nuk është lejuar të lëshoj urdhra për policinë ushtarake në nivel zonë ose brigade në mënyrë të drejt për drejt? Saktë se kë policia ushtarake në për zonë ose brigade kanë qenë në urdhrat e komandantëve të zonave dhe brigadeve. Zoti Limaj ka mujtë veç mi thirë për trajnime. Zyrapi bashkë me avokatin e tij si asnjë dëshmitar tjetër del edhe të enjtën në gjykatore për të tetën ditë.